Ato ditë erdi Gjon Pagzori që përdikonte në shkretëtirën e judes. A i thoshte: Pendohuni se mbretëria e qijeve është afër. Gjoni është ai për të cilin është folur përmes profetit Isaia që ka thënë: Një zë thërret në shkretëtirë. Bëni gati udhën për Zotin, drejtoni shtigjet e tij. Gjoni ishte i veshur me një rob prej leshit e vejeje dhe mbante një pres lëkure rreth ijeve. Ai u shqej me kërkaleca dhe mjalt të egër. Atëherë njerëz nga Jeruzalemi, nga gjithë Judea dhe nga mbar krahina e Jordanit shkonin tek ai dhe, duke rrëfyer haptazi mëkatet e tyre, pagëzoheshin prej tij në lumin Jordan. Kur pa Gjoni se shumë farisej dhe saducenj vinin për të pagëzuar tek ai, u tha: Pjell në përkash, ku shë mësoj të ikni zemrimit që po vjen. Tregojeni me veprat se jeni penduar, dhe mos mendoni se do t'i thoni vetes, kemi për atë Abrahamin. Unë po ju them se Perëndia mund t'i jap bijë Abrahamit edhe nga këta gurë. Së pata gjendet tashmët e rënjët e pembe. Çdo pemë që nuk jep fryte të mira, do të pritet e do të hidhet në zjarr. Unë po ju pagzoj me ujë që të pendojni. Por pas meje vjen një që është më i fortë se unë, të cilit nuk jam i denjë as t'i zgjidh sandalet. Ai do t'ju pagzoj me shpirtin e shenjtë dhe me zjarr. Ai e mban në dorë ter plotën dhe do të ndaj grurin nga kashta. Grurin do t'a mbledh në grunar, ndërsa kashtën do t'a djeg në një zjarr që nuk shuhet kur. Atëherë, Jezu i erdi nga Galileja në Jordan te Gjoni për të pagëzuar prej ti. Por Gjoni e kundërshtoi dhe i tha: Jam unë ai që duhet pagëzohem prej teje, e ti vjen tek unë? Jezu i u përgjigj: Lëre për tani, se kështu duhet, që të përmbushim tërë drejtësinë. Dhe Gjoni pranoi. Pasi u pagëzua, Jezu i doli më njëherë nga ujë dhe ja qiejt u hapën dhe ai pa shpirtin e Perëndis duke zbritur në formë pëllumbi e duke ardhur tek ai. Atëherë u dëgjua një zë nga qielli që tha: Ky është biri im i dashur me të cilin jam i kënaqur.